Ekzekutorët e 32 vjeçarit Albi Bashaliu në gjocat të Peqinit mbeten ende të lirë, ndërsa në pranga ka përfunduar dy të afërm të viktimës, të cilët me veprimet e tyre i kanë ndihmuar. Një kushuri dhe një fshinjë të riut që dyshohet se u vra për hakmarrje, gënyen policinë dhe penguan hetimin në fazat e para. Lidhja e gjakut me Albi Bashaliun, i cili u ekzekutua në mes të fshatit gjocat të Peqinit, nuk e ndikoi djalin e xhaxhait të 32 vjeçarit që të ndihmonte policinë për të identifikuar dhe arrestuar autorët. 41 vjeçari Veiz Bashaliu tentoi të mos përfshihet si dëshmitar për krimin, që sipas të dhënave ka si shkak një hasmëri me familjen tjetër në të njëjtin fshat. Kur ai u pyet nga policia si dëshmitar, fillimisht deklaroi se nuk ishte parë asgjë, pasi ishte shtrirë direkt në tokë pas të shtonave. Edhe bashkëfshatar të tjerë që mund të kishin dieni për motivet e vrasjes tentuan të gënjejnë policinë. Mikel Gjaja u përgjua duke vendosur bashkë me të tjerë që të mos përfshiheshin si dëshmitar. Këto shëndrime janë cilësuar nga policia veprime për të fshehur rrethanat e vrasjes së Albi Bashaliut dhe pengimi jetimit, çka përkthehet në ndihmë për autorët e vrasjes. Ndaj Veiz Bashaliut dhe Mikel Gjaja, që të dy banorë të fshatit Gjocaj u vun këtë të mërkur në pranga. Autorët e krimit ndërkohë mbeten në arrati, por burimet në policinë e Elbasanit thonë se hetimet për identifikimin dhe kapjen e tyre janë intensive. Ndiv në këtë drejtim, pritet të japin edhe shumë sende i gjurmë të autorve që janë gjetur në makinë që ata dogjën pas atentatit dhe mjetin e viktimës me të cilin u largua dhe u braktisën në gos të Kavajës. 32 vjeçari Albi Bashaliu u vra mëngjesin e 27 vjetorit pranë një lokali në fshatin Gjocaj. Hetimi është trirë në disa pista, por kryesore është ajo e vrasjes për hakmarje. Vëllai i viktimës, Leonard Bashaliu, vrau 6 muaj më parë bashkëfshatarin Ylber Gjahysa pas një konflikti për grëvishtjen e një makine.